Shteti Amerikan i Teksasit dhe Meksika kanë një vijë kufitare prej më shumë se 2000 km të gjatë. Ato janë të lidhura përmes rrugëve dhe urave ndërkombëtare. Ekonomitë e tyre varen nga një marrëdhënie fort tregtare, thot senatori i Teksasit John Cornyn. Është e rëndësishme që për çdo veprim që ne marrim për të siguruar kufirin një gor, duhet patur parasysh rolin e rëndësishëm që Meksika luan në ekonominë e Shteteve Bashkuara. Senatori thotë se problemi i migracionit është rezultati ligjeve të gabuara të azilit në Shteteve Bashkuara dhe kjo çështje duhet trajtuar sa më parë. Udhëheqësi i pakicës demokrate në Senat, Chuck Schumer, thotë se administrata e Zotit Trump e përkeqësoi krizën në kufirin një gor, duke shkurtuar ndihmat për vendet e Amerikës Qendrore. It's a completely self-inflicted është një plagë vetëshkaktuar ndaj sigurisë sonë kombëtare që përkeqëson problemet për të cilat ankohet presidenti. Ndërkohë, një delegacion i lartë nga Meksika theksoi kundërshtimin ndaj tarifave gjatë një konference shtypi në Washington. Meksika po punon për të trajtuar rritjen e migracionit, duke ofruar mundësinë për të aplikuar për statusin e refugjatit, duke përshtatur kuadrin ligjor për të ofruar leje punësimi për ata që dëshirojnë të qëndrojnë ose ata që kërkojnë punë në pjesën jugore të vendit dhe po ashtu duke rritur kontrollin e migracionit përgjatë kufirit jugor meksikan. Krye diplomati meksikan argumentoi se pa këto veprime, këtë vit do të kishte rreth çerek milioni më shumë emigrantë në kufirin amerikan. Ai tha se vënja e tarifave ndaj mallrave meksikane dhe anulimi i programeve të ndihmave për Amerikën Qendrore nuk do të reduktojnë fluksin e migracionit, por do të rrisin ato. Ministri i Bujqësisë së Meksikës foli për ndikimin e tarifave për të dy anët e kufirit. Si esta nëse vendosen tarifat, ndikimi ndaj bujqësisë do të ishte rreth 1.4 miliard dollar, do të ishte afro 3.8 milion dollar në ditë, që do të ndikonte në dy anët e kufirit, kryesisht te konsumatorët. Zyrtarët meksikan thanë se Shteti i Bashkuar dhe Meksika kanë zhvilluar bisedime me vendet nga po vinin emigrantët, veçanërisht El Salvadori, Guatemala dhe Hondurasi, me qëllimin për të reduktuar shkaqet kryesore të emigrimit, krimi, varfëria dhe dhuna.